gjithë gabojmë ose më katojmë në jetë, por ekziston një vend ku mund të pastrohemi ose të paktën të na duket sikur pastrohemi. Shijeni. Sini mi dici per ti pa, mi dici chi ci ti pa mo, beh. Mi serve bi. Mi se gjitha atë, deshat pastrohen. Ah, ke ardhur për të rëfyër. Po, fol birë. Jo, në fakt kam një problem serios, ose relativisht me gazrat. Në fakt, nuk është se i kam merë, po thjesht i bëj shpesh, më vinë kështu shpesh. Ja, për shembull tani që po komunikojmë bashk, sa po bëra 4 copë. Më falë pak po gjvishesh? Jo, nuk po gjvishem. Mere këte? Fry njërë hundët fort. I pastrove tubat. Bo. Merë frym. Ja. Ja. Qohë me qëtësi olimpike dhe dilë nga këtu të lutëm. Nuk jam mirë. Nuk je mirë, po se lëshove 4 copë, prandaj. Kam mangës. Nga është dalja. Andej. Letë vitje e tri. Atë duhet pastrohen. Duhet pastrohen. Po, pastrobi, fol. Atëra, dola një ditë me një shoqen time që ka emrin Rozi. Edhe, duhet ta njohësh ti, është me flokë shkurtra, kështu i ka flokët platin. Jo, nuk e një, ka lidhje me mëkatin kjo? Jo, po ka pas punuar si babysitter, edhe pasaj hapi një biznesin e vetë, edhe tani është reguluar me shtëpi me katandimat gjitha me thënë drejtën, edhe është shumë mirë, domethënë, po duhet ta njohësh se vjen edhe rrëfej disa herë. A ka lidhje me mëkatin, domethënë, nuk e njofte, nuk e po... Jo, duke jetë rrugës, unë me Rozin, domethënë, dorë për dorë, se jemi shumë shoqet mira, takojmë Toni, një shokun tim që kam pas gimnaz. A, është problem e këtë Tomin pra? Jo, asë Toni, jo. Toni ka pas jetu në Amerikë, edhe tani është kësyrë, se din Amerikën të ralala këta. Po më është vështirë në Amerikë, se qa nuk kalohet mirë, do më thëmë... O pia, mund dalesh të më katit lutëm, se përna plasë tëmë, thina ka mundësi qikë më shpetë. Okej, edhe pas taj, takoha Toni, nuk Toni shumë që një mirë, për du ta njërë, se rëfe, daj. Ke lidhje me këtë Tomin, pra këshkuar me këtë Tomin. Jo, Toni. Toni, këshkuar me Tonin. Jo, më s'ka lidhje, kam pas shok klasë, nuk i kaluja të caqët. Edhe pëse ullëm duke pi kafon me Rozin, edhe erdi një kamarjerë. Kamarjeri... Me këte kamarjerin e ke bërë mkatin, a? Jo, dyqo, shiko tani, kamarjeri... A do dalesht të mkati ti, apo talen fare si mohabet? Dyqo, të them drejto, kjo kamarjeri kisha shumë respekt se punon të shumë mirë, dhe unë kam shumë respekt për njëzit që punojnë, dhe më thëtë sa, ka që i punon dhe jebë të mund mirën të vetja vetë, më ka bërë për shtypje, të them drejton, dhe nësoli kafe... Vajz, pa... A mund të më pirë dhe shprej këtu të lutëm, se më në papurina, ka mund si të lutëm ik di prej ashtë? O, po ti nga prejve hovin, të ashtë, vjenë se ma si gjë. Kemi këtu zyra në kesa, shmoj vajzë, të jenë për të rëfyër. Pashdojmë. O, lërë fare, punë madhe, u rridhe me më kate. O, kanë hale dy nja, ha, ha, ja, ha. Rozi? Dobro. Ajo.
Sa për ta sjaru, se ishin kurioz njerëzit. A, atë, më duket se kam katuar. Po, ha? Jo, unë përgjithsisht jam shumë e pasër, nuk më katoj. Po? Por më duket, edhe... Ha? Fol, bi, fol, fol se pastrosh, duke folur pastrosh. Atëherë, nuk e di nëse quhet më katë, por unë kam kaluar njëherë me të kuqe në semafor, atë. S'kishte njëri. Ky nuk është mëkat. Ky është thjesht ke thyer li, ke thyer rregullin e rrugor, kaq ligj asgjë. Nuk është mëkat. Ai kuptohesh. Tjetër? Po kjo atë. Një herë hodha një shishe plastike te koshi që duhet të hidheshin qelqet. E di, po kjo nuk as ky nuk është mëkat. Kjo është një nuk është. Një, shti, një shqiptarizëm normal, nuk ka ne. Po kjo atë. Një herë mora një pak llokume dhe i hëngra vetë gjitha. Llokumet komplet vetë, ha? Gjitha, po. Të bëfshin mirë, s'është mëkat. Po mund të kishë ndarë me një shoqe, po s'ka gjithë, nga në vetë, mirë të kanë bërë. Faleminderit. Po kjo atë, një herë i hodha shumë krip gjelës. Edhe më bërtiti burri jo atë. Të bërtiti, po s'ka bërë. Bërtiti. Po kjo është normale nga herë, herë pa, nga herë, herë shumë, s'ka në... Nuk është më katë kjo moj binoj, më... Keni ndo një më katë se më keni ndjerë sot... Po pastaj unë e godita burrin me çekiçat. Edhe pastaj e mora burrin, edhe futa te grirësia e mishit. Edhe aty fillova ta bëja qofte, atë. Edhe i hodha edhe ca erza atë, që t'ishin të shishme, më kupton? Edhe pastaj atë, i qova poshtë tek fast foodi. A i tipi më tha, kemi patur një bum shitje, shta na gjej prap nga ky mishi. I thash, sa po të gjej një bur tjetër? Shiko, po? Pse shkon e flet me një prif tjetër, se në base ti regulon këto punë, nuk ka që rënd, nuk shkoj dotë. Ah, e kuptoj, të shkoj tek ai përball? Shko te ai përball. Faleminderit atë. Kujdes me burrat, a? Po, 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 faleminderit. Çka kërkoni? Një burr. Burrë? Po. Joni. Ah, ok. Shka këtu? Mirë. Mirë se erdhe, e bi. Padre, si kalove? Mirë. Ka marrë më u pastru. Po, pastro. Kam gjuhë që këtu është vendi dur. Tu është vendi fiks për të pastruar. Bravo. Ha. Kur fillot ashi? Kush? Pastrimi, po. Po fillo pra trego, fol ti që të pastrohesh. Ti këtu dërështi? Po pa mua nuk bëhet pastrimi, mor birë. Po s'pasa kusht e falo, vla. Kusht kokë e dushit? Ore, për qa keni ardhur ju? Mula, o vla! Mula? Jo, pis! O, oh, tu pastrohe shpirtrisht, mora, e më të rezi, qaj që keni këto, ku do la është, mërë? Uuu, që dhuti, s'keni shampo e këshu gjonë është ju? Po jo, vla, shko me shampo, sapun dhe hajti, pastaj, më vonë, djelosh. O, pja, pëse nga katru njerëzit, du më thënë shok këtu, ore, është pastri më kadhë, është ashtë më qma, ha, ha, ndë! Ka ka ndjesë, Allah, se... Hajde. Në pafshin. Onco! Pse më gatrova, po dal? Kanë strese dynjaja. Letë vitje feje he he tri. Ku është? Ku futët? Tu, djali, djali. A prit, prit, se erdha. Si atë? Mirë birë, qëfar do? Shke më katuar? Ka më katuar shumë atë. Haj herë. Ka më katuar që i vogël atë. Qa ke bërë që i vogël? Ka më katuar atë. Unë nuk ka marrë lek sistematikisht familjarëve të miat. Presje, zotit ma falë. Po ha, ta falë? Nuk e di, pranda i erdha atë. Po ha, po së shmë katë kjo qarë? Ku është më kati? Po ka marrë lek familjarëve të mi gjithë jetën atë. Po mi maska gjë, do rritësh një... Kur i rritur, pas të ja ke i këthyr, apo jo? Jo atë, më falë. U rrita dhe nuk ja u këtheva do të. Po mirë dhe ja këthesh kur të fillosh punë, s'ka asë gjithë keqe. Po fillova punë atë dhe nuk ja u këtheva do të. Madje, u mora akoma atë. Po do marrë shrogën, më kurse së nuk ja këthen do të sa fillon punë. Do punosh një muaj, në pas një muaj do marrë shrogën, do ja këthesh. Kam 2 vjetë në punë atë edhe nuk u kam këthyr asgjë, madje u marrë sistematikisht. O, djali, qa do nga unë, vla? Një 20.000 lekë shborç, po më dhe. Që mbaruar punë, komplet. Po ku ka lekë me? Ska, trok fare. Ska lekë me? Ike, ska lekë me, po hikë të shi. Po hikë Gjermani unë.
Pej, zot, sa ka gjet, vin kërkojnë lek. Kujtës, Hëndres, ku i ke asytej? Tjeta, Pater. Si e djalosh? Si e ti, Pater? Mirë ka dash, zot. Ko shpia? Ka shpia, unë kjo shpia ime. Pater, duhe me mnigua. Po. Jam në marak, mërë burë. Hajer. A ka problem se kam bom katë? Ta shi gjithë njerëzit më katojnë. Nuk është se shndojnë problemi madhë, po për të sa koti vjenë këtu, mund të falen më katët. Po nuk është nëjë problemi madhë. A s'ka problem? Ja. Miro po ashim. Ka ndonjë që do të rëfejet sot, apo...